Në total, buxheti i arsimit për vitin që vjen llogaritet në 56.2 miliard lek, rreth 5 miliard lek më tepër se në vitin 2023. Por Partia Demokratike thotë se është parashikuar vetëm 2.3% e prodhimit të brendshëm bruto, ndërkohë që duhet të ishte të paktën 5% sipas premtimeve 11 vjeçare të qeverisë. 20 herë më e ulët se mesatarja e Bashkimit Evropian. Kemi 2 kërkus për 1000 banor, që është të paktën 4 herë më e vogël krahasuar me vendet e rajonit. Si mund të rankojmë ne universitetet në nivel ndërkombëtar, ku jepet rreth 22.000 lek për pedagog për kërkim shkencor? Po ashtu nuk ka asnjë parashikim buxhetor për rritjen e rrogave të pedagogëve. Kësaj radhe parashikohen më shumë prokurime për godina me modelin abuzus që i kanë bërë deri tani. Sipas deputetes së Partisë Demokratike Ina Zhupa, buxheti redukton shifrën e trajnimeve të mësuesve, ul parashikimet dhe nevojat për psikolog dhe punonjës social në shkolla, dhe se nuk ka tekst e falas për 231.000 fëmijë. Ky buxhet redukton shifrën e trajnimeve në 37.9% të mësuesve. Parashikojnë që deri në vitin 2026, pra edhe një vit më vonë, të kenë vetëm 500 të punësuar. Sipas Zhupës, studentët janë lënë pa mbështetjen e duhur nga qeveria në këtë buxhet. Shqetësimin për të mbajtur studentët në vend nuk e adreson qeveria me më shumë para për ta. Nuk e adreson me mbështetje buxhetore për tarifat, nuk e adreson me buxhet për mensa, nuk e adreson me buxhet për paketa shëndetësore për ta, nuk e adreson me buxhet me karta shëndetësore studentore me aksese reale të paguara nga shteti, por e adreson me shkelje të drejtave dhe me kontrata detyruese.